lidhur me zgjedhjet për pushtetin vendor të 30 qershorit 2019, kur pristëm që gjykata kushtetuese përmes një vendimarrje të themelt të rikthente popullit shqiptar mundësinë që të shprehte vullnetin e tij përmes një procesi zgjedhor të lirë, të ndeshëm, konkurues dhe të fshehtë, si dhe përmbushje të gjithë standardeve kushtetuese dhe ndërkombëtare për të zgjedhur përfaqësuesit e tij real në pushtetin vendor, si për kryetar bashkisë edhe në këshillat bashkiake. Përkundër kësaj pritshmërie të lartë dhe legjitime të popullit tonë, por edhe të shumë institucioneve ndërkombëtare, të cilët e kishin kushtëzuar recurinë e procesit të çeljes, negociatave dhe integrimit Shqipërisë, edhe me plotësimin e këtij kushti nga Shqipëria, do duhet kishte një vendim përfundimtar të gjykatës kushtetuese mbi zgjedhjet lokale të 30 qershorit 2019, ndërsa kjo gjykatë nuk mori asnjë përgjigje.